Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, ky është edicioni i zgjeruar i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm është shëlluar me breshëri Kallashnikovi mbi shtëpinë e prindërve të gazetares Klodiana Lala, ku ndodhej e gjithë familja e saj, përfshirë edhe fëmijët. Fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz. Policia ndodhet në vend ngjarje dhe po heton. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut deklaron se në vitin 2014 qeveria shqiptare u përpoq përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje të depozituara në Strasburg për kthim dhe kompensim të pronave. Denar Biba tha se ky qëndrim është konfirmim i variantit të rrëfyer prej tij. Partia Demokratike deklaroi se qeveria e Ramës nuk kërkon zgjidhjen e çështjes së pronave, por vetëm të krijimit të pronarëve të rinj. Por Partia Socialiste kërkoi që Partia Demokratike të jap fund pushimeve si fizikisht ashtu edhe mendërisht. Policia e Shtetit dhe Guardia di Finanza në Itali ndoqe një skaf të ngarkuar me 700 kg hashash. Në Otranto sekuestruan ngarkesën 700 kg dhe arrestuan 2 shqiptar. Komiteti i Lirive Civile i Parlamentit Evropian votoi për nisjen e negociatave me Këshillin dhe Komisionin Evropian për liberalizimin e vizave të qytetarëve të Kosovës me Schengen. Parlamenti Evropian pritet ta miratojë vendimin në një seancë në tetor. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini u bëri thirrje e vendeve anëtare që të marrin më shumë përgjegjësi për migrantët e shpëtuar në detin Mesde. Mogherini tha se menaxhimi i fluksit të tyre nuk është çështje e një vendi të vetëm. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm është shëlluar me breshëri Kallashnikovi mbi shtëpinë e prindërve të gazetares Klodiana Lala, ku ndodhej e gjithë familja e saj, përfshirë edhe fëmijët. Fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz, policia është në vend ngjarje dhe po heton. Kolegja Doriana Bezat ka qenë pranë shtëpisë, lidhemi më njëherë me të për të mësuar informacionet më të fundit në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Përshëndetje Doriana. Përshëndetje Ola, unë isha pranë banesës të koleges tonë Klodiana Lala, aty ku janë shumë të dukshme shenjat e sulmit të ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte. Në vendngjarje janë të dukshme shenjat e plumave, janë rreth 10 plumba të cilët kanë dëmtuar pjesën ballore të kësaj shtëpie. Plumbat kanë depërtuar edhe në derën kryesore të banesës për të hyrë brenda. Brenda taj, fatmirësisht, edhe sipas njoftimit të policisë, por edhe nga konfirmimi që më dhanë familjarët e saj, nuk ka pasur të lënduar nga kjo ngjarje, por të shtënat kanë qenë në breshëri dhe kanë prishur gjumin e kësaj familje, të cilët janë shokuar kur kanë parë oborrin e tyre të mbushur me gëzoja plumbas. Policia ende nuk ka një informacion. Ata të shtënat janë zgjuar nga gjumi si pasojë të shtënave? Po, të shtënat kanë ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit dhe ka zgjuar familjarët, pavarësisht se afër banesës së tyre ishte duke u zhvilluar dhe një datëm dhe për shkak të zhurmave, momentet e para familja mendoi se ishin si sekdjare, por më pas kur kanë dëgjuar edhe zhurma e çarjes të xhamave, pasi dera kryesore e banesës kishte një pjesë sipër saj, kishte një pjesë të xhamit e cila është thyer nga plumba, të cilët kanë depërtuar edhe në derën e brendshme, në derën e dhomës së gjumit të familjes. Shenjat e plumbave në dyert e banesës, po ashtu edhe në mur, në murin e kësaj banese, po? Policia çfarë thot për ngjarjen, Doriana? Policia është duke kryer veprimet, momentalisht nuk kemi asnjë të dhënë se cilët mund të jenë autorët e kësaj ngjarje, është bërë vetëm se kanë qenë 2 apo 1? Ende nuk mund të themi këtë gjë Ola, pasi policia vetëm ka zbuluar këmbin nga ku janë drejtuar autorët. Autorët dyshohet se kanë qenë te pjesa e jashtme e banesës, në pjesën e avlit, aty ku në një distancë pak a shumë sa. Është një distancë diku te 35 metra, nga ku kanë qelluar autorët. Dyshohet se arma e përdorur është Kallasnikov, pasi vetëm një armë e tillë mund të qellojë në atë distancë dhe me atë forcë sa plumbi mund të depërtojë dy dyer edhe të kalojë më pas në mur. Sa plumba besohet se janë derdhur mbi shtëpinë e koleges tonë Klodiana Lala? Nga informacionet që ka marrë Ola, fitet për 10 plumba, pasi në vendngjarje janë gjetur 10 dëgjoja. Megjithatë, do të jenë edhe në orët në vijim ku policia të kryejë edhe një
shyrje tjetër të vendngjarjes, pasi disa prej plumbave kanë mbetur në brendësi të mureve dhe do duhet një ndryrje më specializuar për t'i hequr ato nga muri dhe më pas për t'i sekuestruar e për t'i çuar në laborator ku edhe do t'i nënshtrohen ekzaminimeve. Klodiana Lala, kolegja jon ka qenë në banesë në momentin kur është shënuar kjo ngjarje dhe është marrë ajo në mbrojtje tani nga policia e shtetit? Nga informacionet që ka marrë në banesë në momentin e ngjarjes kanë qenë 8 persona, kurse kolegja jonë Klodiana së bashku me bashkëshortin e saj nuk ndodheshin në banesë. Në banesë ishin vetëm 2 vajzat e saj, prindrit, motra vllai dhe 2 të afërm të tjerë, të cilët kishin ardhur në shtëpi për vizitë. Fatmirësisht asnjë prej 8 personave në banesë nuk mbeti të lënduar nga këto të shtëna, por në dhomën e gjumit ku ishin edhe persona duke kaluar natën aty kanë ndërtuar plumbat, por ato kanë mbetur në kasën e derës, nuk kanë ndërtuar në ambientet e brendshme të dhomës. Është marrë në mbrojtje nga policia e shtetit Klodiana Lala tani? Marrë në mbrojtje, është gjithë familjarët e saj kanë qenë në policinë e Tiranës dhe momentalisht janë në policinë e Tiranës. Një grup policie ka ardhur edhe në banesë duke marrë në pyetje edhe fshinj të zonjës Klodiana, ku janë edhe të afërm të saj një pjesë e tyre, pasi në aty te lagja ku ajo jeton ka edhe familjarët të saj, xhallarët e saj janë edhe fshinjët e saj dhe një pjesë e tyre kanë dëgjuar çfarë ka ndodhur. Kanë parë gjë me të dëgjuar. Nuk kanë parë. Unë kam mundur të komunikoj me ta. Kanë thënë që janë zgjuar rreth orës 3 nga një zhurmë breshërie. Dhe kanë dalë për jashtë. Kanë dalë në balkon, por nuk kanë parë lëvizje. Fatkeqësisht nga konstatimi që bëra në gjithë zonën, gjithë lagjen ku ndodhet banesa, nuk ka asnjë kamera sigurie. Çka do ta vështirësoj pak punën e policisë për të shkuar tek autorët e ngjarjes. E qartë. Mirë, faleminderit Doriana për gjitha udhësitë që përsollët në studio. Faleminderit. Shohim të tjera informacione, Gjykata Europiane të Drejtave të Njerëzit reagon për bisedën mes Denar Bibës dhe gjyqtarit Ledi Bianku publikuar së fundmi. Sipas zëdhënësit cituar nga BIR, në vitin 2014 qeveria shqiptare u përpoq përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje të depozituara në Strasburg për kthimin dhe kompensimin e pronave, por lëvizjet e Shqipërisë u përballën me refuzimin e plot, si nga gjyqtari Bianku, ashtu edhe nga autoritetet më të larta të gjykatës së Strasburgut. Pas furtunës në politikën shqiptare që shkaktoi aty përgjimi mes Denar Bibës dhe gjyqtarit Ledi Bianku, ka reaguar edhe Gjykata Europiane për të drejtat e njerëzit. I pyetur nga BIR, një zëdhënës i gjykatës thotë se në vitin 2014 qeveria shqiptare është përpjekur përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje të depozituara në Strasburg për kthimin dhe kompensimin e pronave. Sipas tij, lëvizjet e qeverisë shqiptare u përballën me refuzimin e plot, si nga gjyqtari Ledi Bianku, ashtu edhe nga autoritetet më të larta të gjykatës së Strasburgut. Gjyqtari Bianku i tregoi zyrtarit të afërt të qeverisë se një qasje e tillë ishte e papërshtatshme dhe informoi menjëherë presidentin ato kohë të gjykatës Dean Spalman. Për rastin në fjalë u njoftua edhe presidenti aktual i Gjykatës Europiane të Drejtave të Njerëzit, Guido Raimondi, sapo ky i fundit kishte marrë detyrën. Zëdhënësi sqaroi se kërkesa e 4 viteve më parë e delegacionit shqiptar për të shtyrë shqyrtimin e çështjeve të pronave në gjykatën e Strasburgut u refuzua 2 herë duke u cilësuar në kundërshtim me rregullat procedurale. Nuk ka pasur pra dhe as nuk mund të kishte një marrëveshje mes Gjykatës Europiane të Drejtave të Njerëzit dhe Shqipërisë në lidhje me shtyrjen e mundshme të çështjeve në fjalë. Nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Denar Biba, tha se qendrimi i gjykatës së Strasburgut konfirmoi versionin e tij për bisedën me gjyqtarin Bianku. Ai shprehu keqardhje që gjyqtari nuk ja kishte shprehur gjatë bisedës faktin që e kishte cilësuar si qasje të papërshtatshme kërkesën e qeverisë shqiptare. Biba tha se do të kërkojë një hetim për audio përgjimin, pasi sipas tij është e papërshtatshme që një zyrtar i shtetit të përgjohet brenda tempullit të drejtësisë. Pas deklaratës reagoi edhe Partia Demokratike përmes deputetes Jorida Tabaku, e cila tha se vetë Gjykata Europiane e të Drejtave të Njerëzit ka konfirmuar se qeveria shqiptare ka tentuar të ushtrojë presion.
Denar Biba, nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka dalë sot sërish para mediave, një ditë pasi gjykata e Strasburgut konfirmoi përmes zëdhënësit të saj qasjen e papërshtatshme, termi i përdorur për takimin mes tij dhe gjyqtarit të Strasburgut Ledi Bianku. Sipas Bibës, termi i përdorur nga gjykata ndërkombëtare hedh poshtë pretendimet e ngritura nga opozita se në këtë bisedë ka patur kërcënime dhe shantazh në adresë të gjykatësit Bianku. Sikur rezulton edhe nga deklarata e zëdhënësit të Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njerëzit, gjyqtari Ledi Bianku bisedën me mua e ka konsideruar një qasje të papërshtatshme. Gjykata pranon referimin e antarit të saj për një qasje të papërshtatshme, pra jo ndikim, aq më pak shantazh. Në këtë pikë duket se u mbars mali edhe polli 1000. Qasja e papërshtatshme është mënyra se si e perceptoi zoti Bianku atë bisedë. Nuk ka pasur një ankesë zyrtare me shkrim, sepse kështu është dhe procedura, nga ana e gjyqtarit për gjykatën. Duke cilësuar çështjen me prapavi politike dhe që vjen në prag të zgjedhjeve vendore, nënkryetari i KQZ-s Denar Biba tha se do t'i drejtohet gjykatës së Strasburgut që të hetojë mbi autorët e audiopërgjimit, por se nuk beson që ky audiopërgjim të jetë kryer nga punonjësit e saj. Duke qenë se nuk jam në dieni se kush e ka bërë përfundimisht atë përgjim, apo strukturat e gjykatës kanë përgjuar pas një lloj mandati, kanë përgjuar pas një lloj paralajmërimi, një bisedë midis një gjyqtari të gjykatës dhe një punonjësi të lartë të një shteti antar të Këshillit të Evropës. Është e papranueshme që kjo të ndodhte në tempullin e drejtësisë dhe jam shumë i bindur që gjykata do të reagojë në lidhje me këtë. Mbetet të pritet se ku do dalë gjitha, tashmë që për fare pak muaj pritet të dekretohet data e zgjedhjeve. Gjykata Evropiane të Drejtave të Njerëzit konfirmoi dje zyrtarisht se qeveria shqiptare ka tentuar të ushtrojë presion dhe ka konsideruar të papërshtatshme këtë ndërhyrje. Çdo gjë tjetër, çdo deklaratë tjetër nga ana e qeverisë apo prokurorisë është propagandë. Përfaqësues zyrtar të qeverisë shqiptare në emrin dhe frymëzimin e drejtë për drejtë të kryeministrit Rama kanë kërkuar që të ndikojnë në vendimin e gjykatës në lidhje me ligjin e kthimit dhe kompensimit të pronave. Unë kam këtu të gjithë komunikimet që Partia Demokratike ka pasur me gjykatën dhe të gjithë materialet që Partia Demokratike ka vendosur në dispozicion të gjykatës. Qeveria Rama është angazhuar në drejtim të shpronësimit të dytë të pronarëve në shërbim të pasurimit të një grupi personash në termin pronar të rinj që në fakt janë vetëm uzurpues pronash të ligjshme. 700 kg marijuana u sekuestrua në një skaf në Otranto, ndërsa në të u arrestuan 2 të rinj shqiptar. Policia shqiptare në një operacion të përbashkët me Guardia di Financën nisi ndjekjen e mjetit detar që prej ditës së mërkurë dhe vetëm në orët e para të mëngjesit të kësaj enteje u bë mundur kapja e tij. Skafi që drejtohej nga 2 shqiptarët me inicialet DG 22 vjeç dhe AR 30 vjeç u kap në afërsi të zonës Sant'Andrea në Otranto. Vjojnë hetimet në 2 anët e Adriatikut për kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë tentativ trafiku. 30 vjeçari Alfred Plumaj ka pranuar në gjykata autorsinë e vrasjes së fëmijët të tij prendush fusha pak ditë më parë në Shkodër. Ai tha se nuk ishte shkuar me qëllim për ta vrarë, por pas debatit për vjedhjen e 700.000 lekëve ata ishin përleshur me thik. Gjykata e Shkodrës e la në burg 30 vjeçarin. Nuk shkova me thik për ta vrarë, ai më thiri për t'u sqaruar, por u përleshëm. Kështu deklaroi në gjykatë 30 vjeçari Alfred Plumbaj, teksa pranoi autorsinë për vrasjen e 55 vjeçarit prendush fusha, mbrëmjen e së hënës në Shkodër. Gjykata caktoi masën e arrestit me burg për 30 vjeçarin, i cili kishte patur një konflikt me viktimën për vjedhjen e 700.000 lekëve të vjetra. Pak ditë pasi kishin grabitur parat në banesë, prendush fusha u paraqit në komisariatin e policisë së Shkodrës për të bërë denoncim, ku kishte përmendur si autor të mundshëm të vjedhjes Alfred Plumbajn. Por akuzat e tij shkaktuan zemërimin e 30 vjeçarit, i cili mohoi në polici se kishte lidhje me vjedhjen dhe për mungesë provash u la i lirë. Por kjo nuk përfundoi me kaq. Pasi mbrëmjen e së hënës Alfred Plumbaj dhe prendush fusha u konfliktuan në dyqanin e këtij të fundit. Në debate sipër 30 vjeçari e qelloi fushën me thik pranë zemrës, duke i shkaktuar vdekjen.
Mbetet ende mister zhdukja e gëzim hysaj dhe agron mollës në Shkodër. Bashkëshortët e tyre thonë për News24 se mbrëmjen e 23 gushtit ata dolën nga banesat dhe nuk u kthyen më. Me shqetësim, Sajmira Hysaj dhe Merita Molla kërkojnë që dikush të japë përgjigje për fatin e bashkëshortëve të tyre. Zhdukja e mistershme e dy personave Dajenip, Gëzim Hysaj dhe Agron Molla ka vënë alarm dy familjet e tyre në fshatin Postrip dhe Dobraç në Shkodër. Sajmira Hysaj, bashkëshortja e Gëzimit, rëfen për News24 se i shoqi doli nga banesa mbrëmjen e 23 gushtit dhe tha se do ta konte një shok. Një ditë pas largimit ajo denoncoi në polici zhdukjen e tij. Me datën 23 ora 8 burri jem 8 darkës, burri jem ka dalë nga shtëpia me taku një shok në qytet. Qysh në atë orë, deri tani asnjë zonë për të nuk kam. Kena shku në policia na kanë thonë janë në kërkim e sipër, na kanë mbajt me shpresa deri tani, po 6 ditë janë shumë për një familjar derisa ai nuk ka bën krim. Gruaja thot se u përpoq disa herë të kontaktonte me të shoqin, por një orë pasi Gëzim Hysaj doli nga banesa, telefoni i tij ishte i fikur. Në 20 minuta telefoni është fik, s'kana pas asnjë komunikim më me asnjë zonë më. Kam bo zile në telefon, zilja telefonit i ka shku, nuk e ka hap telefonin. E kam morë pas 5 minutash, telefoni ka dali fikun. Sajmira mohon që bashkëshorti i saj të ketë patur konflikte, pasi si thot ajo, ai nuk ka ndar asnjë shqetësim me të. As s'ka pas ngatres me ken, as një gjanë si dëshojmë na si na i ka nullë diçka keqe. Nësa jena dienina familjar, unë bashortja dhe fëmijët e mi, as një problem se ka pas me asken. Ka shku me punu thjesht në Shkodër si çdo familjar me fitu buken, si ton njerëzit e rregullt, as ka pas as një konflikt me ken, as një gjanë që menojmë na si na ka nullë, i ka nullë kjo ngjarje. Ka punu në bujësi, këtu ka shku në Shkodër me fitu me një argjentar si ka punu një dyqan të vogël. Edhe Merita Molla, gruaja e Agron Mollës, thot se dikush e thiri bashkëshortin e saj dhe ai me nxitim doli nga banesa pa marr as telefonin me vete. Një zoj e thiri në barë, e thiri në emër, o gën. Edhe unë i thash del se janë të thirë. A i doli edhe nuk erdhi ma. Kisha vajzën smur, sa u mora me te me ilaçe me gjana, kur dola me i thanë, ku je, se pash ma. Nuk arri me menu se i kujt mund këtë kena i zonë. Thjesht në tesha shpijet, pa kur gja, direkt jashtë edhe se kam pa ma. Telefonin e ka në shpi, se ka marrë. A se ka pas me veti telefon? Ja. Nuk arri me imaginu se pse, se ko, se si, asi se. Qa thot policia gjatë pas kallëzimit që keni bë? Asi gjatë, po kërkoj. Apeli dy grave është që dikush t'ju jap një përgjigje për fatin e bashkëshortëve të zhdukur. Unë i kërkoj shtetit kudo që t'jetë me na lajmëron se na nuk jena qetë deri sot ta gjejmë se ku ndodhet. Sido si t'jetë na dëna me gjiet e kërkojmë. Kërkoj nim prej gjithkoj, prej shtetit, prej kushdo që mundin diqa me na kallëzu një çada një fjalë, një diqa. Njerëz normal, njerëz familjar, me pru dhe herë aty të paktën, me ditë ku janë të paktën. Zhdukjen e dy personave denoncoi edhe ish kryeministri Berisha në Facebook, referuar qytetarit digjital. Ai shkruante se 56 vjeçari dhe nipi i tij janë rrëmbyer dhe policia e mban të fshehur ngjarjen. News24 siguroi komunikatën e brendshme të policisë së Shkodrës, ku ishin regjistruar denoncimet për largim nga banesat të dy personave. Partia Demokratike akuzon se policia e ka fshehur zhdukjen e dy personave në Shkodër. Sipas deputetit demokrat Ervin Staliani, dy personat janë rrëmbyer, ndërsa policia nuk ka ndërmarrë asnjë veprim që pas denoncimit të familjarëve. Ngjarjet e rënda të ndodhura ditët e fundit në Shkodër dëshmojnë se krimi dhe bandat e lidhura me qeverinë janë më të forta se ligji. Vetëm kur bandat janë të lidhura me qeverinë, policia e shtetit fsheh ngjarjet kriminale, si rrëmbimi mafios i dy shtetasve Agron Molla dhe Gëzim Hysaj. Në komunikatën e policisë, të cilën ne e disponojmë, familjarët kanë denoncuar në polici për rrëmbimin e dy familjarëve të tyre, të dy thuajse në të njëjtin orar apo me distancë të vogël kohore nga njëri tjetrit. Për të dy personat, policia e shtetit nuk ka bërë asnjë veprim, përveç se i denoncon apo i komunikon qytetarëve se si janë larguar nga shtëpia.
këto ngjarje lidhen dhe me ngjarje të tjera kriminale, të gjitha të kryera nga banda që mbledhin vota për Edi Ramën për ta mbajtur atë në pushtet. Bandat e lidhura me qeverinë dhe me Edi Ramën që njihet në Shkodër si banda e Bajrajve, ka totalisht në kontroll qytetin e Shkodrës, duke krijuar të njëjtën situatë kriminale si në Durrës, Elbasan, Fier apo Vlorë. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me të tjera lajme. Pastrimi i plazheve këtë sezon ka patur një progres të dukshëm, por kjo sipas kryeministrit nuk mjafton për të zgjidhur një problem të trashëguar tek shqiptarët. Në vim të takimeve me aktorët e sektorit të turizmit, Rama u bëri thirrje patriotëve të flak të Facebookut që dashurinë për atë dheun ta tregojnë edhe në realitet duke respektuar mjedisin. Problemin e papastërtisë dhe ndotjes së vendit, kryeministri e shet tek qytetarët dhe jo si një çështje të qeverisë apo pushtetit lokal. Nga Gjiri i Lalzit, ku përshëndeti punën e fushatës Smile Albania për pastrimin e plazheve, Rama u kujtoi shqiptarëve patriotizmin për atë dheun, të cilin e shfaqin vetëm në Facebook, ndërsa tregohen sipas tij të padrejtë me ndotjen e vendit. Në radhë parë është një problem kulturor dhe një problem mendësie tek vetë ne. Tek ne patriotët shqiptarë që jemi gati të përmbysim Facebookun me sharje kur vjen puna për kundërshtarët e ekipit kombëtar, apo me lot gëzimi kur vjen puna për shenjën e shqiponjës, dhe nuk jemi ende gati që të mos hedhim plerat kudo ku na vjen përmbar. Të mos e bëjmë pis atë dheun tonë, shtëpinë tonë. Shqipëria nuk është një vend i ndotur. Shqipëria është një vend që është pis për shkak se ne jemi të padrejtë dhe të pabesë me të. Për të ndryshuar këtë mendësi tek pushuesit, Rama vlerësoi atë çka grupet e Smile Albania kanë bërë për të vënë në pozitë patriotët e flakt. Ka të bëj me grupet që janë në të gjitha plazhet për të sensibilizuar, për të dhënë shembull dhe për t'i vënë në pozitë ata të cilët janë mësuar që të hedhin ato lëkurat e shalqinit nën shezllon dhe i mbulojnë me ranë, po. Edhe për ata që janë ankuar për çmimet e larta gjatë këtij sezoni turistik, kreu i qeverisë pati një përgjigje. Dhe atyre që thonë çmimet janë të larta, ju them që turistët e huaj vinë në Shqipëri dhe thonë Shqipëria është shumë e bukur, pushimet janë të lira dhe mikpritja është e jashtëzakonshme. Ndërkohë që shqiptarët që komentojnë thonë Shqipëria është e shëmtuar, pushimet janë shumë të shtrenjta dhe gjithë ata që shërben janë për t'u vrarë. Tani o turistët e huaj janë nën efektin e drogës që i kemi dhënë ne si qeveri dhe nuk din as ku kanë ardhur dhe as çfarë flasin, o pastaj ka një problem me vetë këta që komentojnë. Çmimet i vendos tregu, nuk i vendos qeveria. Takimet që po zhvillon me operatorët dhe aktorët e sektorit turistik, sipas kryeministrit, nuk janë për të përmbyllur sezonin, por për të evidentuar të gjitha aspektet pozitive e negative, me qëllim që vitin e ardhshëm qeveria të ketë një program edhe më të mirë për turizmin. 25 pemë rapi të mbjella 50 vite më parë në lagjen Valuta në Durrës, prej disa ditësh nuk ekzistojnë më. Punonjësit e Bashkisë së Durrësit i kanë rrafshuar pemët 10 vjeçare me pretendimin se ishin të sëmura dhe do të zëvendësohen me pemë bliri dhe palma. Për prerjen e pemëve ka patur një urdhër nga Bashkia e Durrësit dhe procedura është bërë me plotësimin e proces verbalit për çdo rrap të prerë. Në të njëjtën kohë, në këtë zonë po punohet edhe për rikonstruksionin e trotuarëve. Rruga Besnik Hidri në Tiranë ka përfunduar së rikonstruktuari plotësisht. Kryebashkia Kuveliaj, teksa pa nga afër punimet, njoftoi se investimet në periferi do të vijojnë me të njëjtin ritëm. Bashkia e Tiranës ka përfunduar së rikonstruktuari rrugën Besnik Hidri në Laprak. Punimet e kryera u inspektuan nga kreu i bashkisë, Erion Veliaj, i cili tha se investimet në periferi do të vijojnë me të njëjtin standard si edhe në qendër. Bregu Lumit prek sot njësi 11, njësi 9, njësi 8, njësi 4. Dhe nëse viti i parë ishte viti i emergjencave, viti i dytë ishte viti i zonave qendrore të Tiranës,
viti 3 ishte viti i fshatrave që lidhen me Tiranën, me komunat që u bashkuan, viti 4 është viti i periferive. Dhe siç e shikoni, ne kemi kaluar pjesën më të madhe të gushtit në periferit. Ne duam që gjithë zona e Bregut Lumit dhe të 4 njësitë të lidhet me Tiranën dhe të kenë një standard, si në ndriçim, si në infrastrukturë, si në fibër optike, si në kanalizim. Velia i shtoi se ndërkohë po vijon puna me 100 kantierët e hapura në kryeqytet. Na mbetet të japim një sforcë të fundit deri në datën 17 shtator kur hapen shkollat për të mbyllur të gjithë infrastrukturën arsimore, çertë dhe kopshte shkolla, sidomos të reja që hapen për herë të parë. Kryebashkiaku shtoi se investimet e bashkisë po ndikojnë në rritjen e vlerës së pronës në Tiranë. Në impiantin e mbetjeve në Maliq depozitohen vetëm mbetjet e 2 bashkive nga 6 bashkitë e qarkut të Korçës. Problem mbetet funksionimi i stacioneve të transferimit, pasi bashkitë e kanë të pamundur të përballojnë kostot e transportit. 6 kryetarët e bashkive zhvilluan një takim me përfaqësues të Bankës Gjermane për zhvillim për t'i dhënë zgjidhje këtij ngërçi. Nga 6 bashki që duhet të depozitojnë mbetjet në Maliq, vetëm 2 prej tyre i transferojnë mbetjet në këtë impiant. Problem mbetet funksionimi i stacioneve të transferimit, pasi bashkitë kanë të pamundur të përballojnë kostot e transportit. 6 kryetarët e bashkive të qarkut të Korçës zhvilluan një takim me përfaqësues të Bankës Gjermane për zhvillim për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi. Për momentin kanë filluar të sillin mbetjet e tyre në landfillin e Maliqit. Ato bashki të cilat si pjesë e projektit duhet bëjnë transportin e drejt për drejt nga bashkitë drejt landfillit. Ndërkohë që 4 bashkitë e tjera janë parashikuar që të operojnë nëpërmjet stacioneve të transferimit. Por unë patjetër që jam i shqetësuar për mbajvajtjen e projektit, por kjo vonesë është për arsye objektive dhe në momentin që këto stacione transferimi ndërtohen, merren në dorëzim dhe fillojnë funksionimin, edhe ato bashki do të fillojnë në depozitimin e tyre tek ky landfill. Kryebashkiaku i Pogradecit theksoi se pas dështimit të fushës së ndërmjetme në fshatin Leshnic, nevojitet një tjetër pikë për depozitimin e mbetjeve. Pika e parë transferimit e cila ka qenë në fshatin Leshnic ka patur ato problematikat e saj dhe e cila nuk është kryer investimi. Jemi duke parë mundësinë me konsulenti për bërjen e një pike të retransferimit, e cila do funksionojë për Pogradecin dhe normalisht dhe mbeturinet dhe mbetjet e Pogradecit do vinë në landfillin e Maliqit. Të pamundur për të përballuar financiarisht transferimin e mbetjeve në fushën e Maliqit, e kanë edhe bashkitë e Bilishtit, Ersekës dhe Pustecit, ndaj dhe kryetarët e tyre kërkojnë zgjidhjen e këtij ngërçi. Banorët të Rajcës në bashkinë e Prenjasit protestuan përpara godinës së bashkisë pasi sipas tyre u janë marrë në mënyrë të paligjshme qindra hektar tokë. Kryetaria e bashkisë e konsideroi protestën të nxitur politikisht. Banorët e Rajcës janë ngritur në protest para bashkisë së Prenjasit me pretendimin se janë marrë rreth 700 hektar tokë në një zonë të mbrojtur për kultivimin e bimëve medicinale nga një firmë gjermane në fshatin Ryen. Ata e cilësojnë grabitjen e pronave kadastrale si masakrën më të madhe mjedisore që ka ndodhur në këtë zonë, pasi sipas tyre është shoqëruar edhe me shkatrim pronash, kullotash e të bimëve medicinale. Kjo grabitje është nga më masivet pas gjithë këtyre të tjerët, pasi ati numërohen me 10 hektar tokë, ku dora e zezë e grabiqare jo vetëm e ka tjetërsuar dhe për e grabit, por ka shkatëruar, ka bërë shkatërimin më të madh mjedisor që ka ndodhur ndonjëherë. Pushtetarët e këtij vendi, ish kryetari, ish kryekomunari i Rajcës, Seledin Bogdani dhe mbrapa kryetare bashkisë Miranda Rira, 2 duart e zeza që kanë nxirr Rajcën, kanë tjetërsuar dhe po grabitin tokat tona në pretekstin e firma të huaja, sepse këtu po vjen një firmë gjermane, po në fakt një firmë fantazm. Kemi punuar me vite, kemi të sërgjyshit. Gjysmën e ka marrë Maqedonsi, gjysmën e mori firma gjermane. Kryetare bashkisë, në qoftë se i ka bërë këtë, të viret para ligjit, edhe t'i përgjigje deri më një. Edhe unë kam 22 dulym në fush, edhe deri në Valp e ka babaim emrin aty. Në një prononcim për mediat, kryetaria e bashkisë së Prenjasit Miranda Rira e cilëson me prapavit të qartë politike protestën. Rira sqaron se sipërfaqja për të cilën pretendojnë banorët nuk është në pronësi të bashkisë, por në varësi të Ministrisë së Mjedisit dhe zonave të mbrojtura, pasi fusha e Ryenit është pjesë e parkut kombëtar Shebenik Jablanic.
Bashkia Prenjas as nuk e ka në pronësi dhe as nuk e administron këtë pjesë. Kjo kontratë është dokumenti që tregon se kush është në fakt pronari i vërtet i rryenit ose i zonave të mbrojtura, që nuk ka lidhje bashkia. I gjithë ngërçi ose problemi dhe i gjithë kjo fantazme ngritur, kuptohet është ngritur politikisht nga disa pjesës ose disa segmente të PS-s brenda Bashkisë së Prenjasit, personi në fjalë ose firma në fjalë para se të bënte aplikimin pranë Ministrisë së Mjedisit, ka kërkuar plan ZRPP-s librasht, plan hipotekës, pronësinë se kujt është kjo pronësi. Është privat apo shtet? Dhe sot ajo është shtet. Ish ministri i Mjedisit, zoti Lefter Koka, në datën 23/6/2016 miraton dhënien me qira të pjesës së rryenit, janë rreth 64 hektar tokë. E gjithë procedura ka qenë jo vetëm me rregull dhe ligjore, por ka qenë edhe nisma e mirë për të punësuar 100 veta, 100 deri në 400 persona. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini ka kërkuar me shumë përgjegjësi nga vendet evropiane në lidhje me krizën e emigrantëve. Ajo theksoi se një vend i vetëm nuk mund të përballojë situatën e krijuar me emigrantë. Qeveria e re në Rom prej kohësh po i bën presion e Europës që të pranojë emigrantët që hynë në territorin italian. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini u bëri thirrje vendeve anëtare që të marrin më shumë përgjegjësi për emigrantët e shpëtuar në detin Mesdhe. Çështja është sot në agjendën e një takimi të ministrave të mbrojtjes së BE-s në Vjen. Mogherini, e cila vetë është italiane, tha se menaxhimi i fluksit të emigrantëve është çështje e përbashkët europiane dhe jo e një vendi të vetëm. Kjo është arsye pse ne kemi një operacion të Bashkimit Evropian. Edhe nëse është një diskutim shumë i vështirë, do të ishte mirë nëse shtetet anëtare marrin në konsiderat me shumë përgjegjësi në zgjidhjen e problemit të emigrantëve. Qeveria populiste e Italisë ka marrë një qëndrim të ashpër ndaj emigracionit duke refuzuar të zbarkojë njerëzit të shpëtuar në det, nëse shtetet e tjera anëtare të BE-s nuk ofrohen për t'i marrë ata. Çështja kërcënon operacionin Sofia, një operacion detar i Bashkimit Evropian për luftimin e trafikimit me njerëz jashtë brigjeve të Libisë, i cili duhet të zgjasë deri në fund të vitit. Kur është krijuar në vitin 2015, shtetet anëtare kanë rënë dakord që çdo emigrant i shpëtuar të pranohet në Itali. Roma tani kërkon ndryshimin e këtyre rregullave, duke kërcënuar me mbylljen e portave të saj. Komiteti i Lirive Civile i Parlamentit Evropian, i njohur si Libe, votoi në favor të nisjes së negociatave me Këshillin dhe Komisionin Evropian për liberalizimin e vizave të qytetarëve të Kosovës me Schengen. Parlamenti Evropian pritet ta miratojë vendimin në një seancë në tetor, por sipas mediave të huaja procesi pritet të marrë kohë më të gjatë në Këshill. Komiteti për Liri Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme në Parlamentin Evropian ka votuar pro liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Nga 30 të pranishëm në sallë, 17 vota ishin pro liberalizimit të vizave për Kosovën, 10 ishin kundër dhe 3 abstenuan. Tashmë, çështja e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës ka kaluar në Parlamentin Evropian dhe Këshillin për marrëveshje ndërinstitucionale për liberalizim. Eurodeputetja dhe njëkohësisht raportuesja për liberalizimin e vizave me Kosovën në Parlamentin Evropian, Tanja Fajon, ka kërkuar mbështetje për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës, duke theksuar se ky vend ka mbetur më i izoluari në rajon. Qytetarët e Kosovës janë më të izoluarit në Ballkan dhe është shumë e vështirë për ta. Dua nga ju që të mbështesni Kosovën në luftën e saj për vizat dhe tani të votoni për liberalizimin e tyre, raportohet të ketë deklaruar Fajon gjatë seancës. Sipas zyrtares europiane, ende nuk mund të flitet për një datë të saktë për udhëtimin e lirë të qytetarëve të Kosovës në hapësirën Schengen, por sipas saj jemi shumë afër raundit final. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është shprehur sërish rreth një marrëveshje të mundshme me Kosovën. Ai ka theksuar se do të ishte mirë nëse mund të arrihet një marrëveshje, por edhe nëse kjo nuk arrihet, Vučić nuk shikon ndonjë problem. Sipas tij, mosmarrëveshjet kanë ekzistuar prej 200 vitesh dhe do të donte që së bashku të gjeni një zgjidhje. Presidenti serb tha se nuk dëshiron të futet në çështje të brendshme, por po lufton për një zgjidhje racionale në interes të Serbisë dhe popullit serb. Vučić shtoi më tej se kjo situatë po kënaq kundërshtarët e tij politik.
Tre ish diplomat të lartë europian kanë ngritur shqetësimin rreth idesë së shkëmbimit të territoreve. Në një letër drejtuar shefes së diplomacisë së Bashkimit Evropian Federica Mogherini, ata theksojnë se kjo ide duhet të hidhet poshtë menjëherë dhe se deklaratat e Bashkimit Evropian që mund të përkrahin një marrëveshje të tillë mes Kosovës dhe Serbisë janë shqetësuese dhe se mund të keq përdoret nga politikanët nacionalistë. Tre ish diplomatë lartë europian Carl Bildt, Pedi Eshton dhe Christian Schilling kanë ngritur alarmin rreth idesë së shkëmbimit të territoreve, duke thënë se një gjë e tillë do të thellojë konfliktet në rajon dhe duhet të hidhet poshtë menjëherë. Në një letër të hapur drejtuar përfaqësueses së lartë të Bashkimit Evropian për punë të jashtme, politikë dhe siguri, Federica Mogherini, ata thonë se deklaratat e Bashkimit Evropian se mund të përkrahin një marrëveshje të tillë mes Kosovës dhe Serbisë janë shqetësuese dhe mund të keq përdoret nga politikanët nacionalistë. Si ish përfaqësues të lartë për Bosnjë-Hercegovinën, ne jemi thellësisht të shqetësuar me qëndrimet e bëra kohët e fundit nga zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian, ku thuhet se BE-ja mund të jetë e gatshme të mbështesë një marrëveshje mes presidentit Vučić dhe Thaçi, që përfshin edhe shkëmbimin e territorit mes Serbisë dhe Kosovës përmes korrigjimit të kufive. Ne e njohim BE-n dhe Europën mjaftueshëm për të thënë se historia e përgjakshme na ka mësuar se paqja e qëndrueshme mund të vijë vetëm nëse mësohemi të jetojmë në vende shumë etnike. Ne dyshojmë se kjo rrezikon edhe prishjen e unitetit, si në Maqedoni dhe Bosnjë. Ndërkohë nga ana tjetër, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, është shprehur se komuniteti ndërkombëtar është i përfshirë në përpjekjet për arritjen e marrëveshjes paqësore mes Kosovës dhe Serbisë, dhe se marrëveshja e rëndësishme, e cila sipas tij është shumë e vështirë të arrihet, qëllim kryesor ka njohjen e Kosovës nga Serbia dhe antarësimin e saj në BE, NATO dhe OKB. Thaçi në postimin e tij në Facebook kritikoi opozitën në Kosovë, që sipas tij ndihmohet nga disa zëra të vetmuar të shoqërisë civile, për konsiderimin e kësaj mbështetjeje si qëllim keqe për Kosovën. Nuk ka fatkeqësi më të madhe për shtetin dhe qytetarët e Kosovës, kur disa parti opozitare apo individ e vënë në pikpyetje për krajën e SBA-s dhe aleatëve tan kryesor. Kjo situatë është për keqardhje, është shprehur Thaçi. Do të rikthehemi edhe një ngjarjes së rëndë që është regjistruar sot në orën 3 të mëngjesit, ku rreth 10 plumba Kalashnikov-i janë derdhur mbi shtëpinë e prindërve të koleges tonë Klodiana Lala, brenda së cilës ndodheshin prindrit, motra, vëllai, por edhe 2 fëmijët e koleges tonë. Kjo e fundit nuk gjendej në banes. Policia e shtetit u vu në gatishmëri të plot për të zbuluar autorët e kësaj ngjarje. Ne kemi komunikuar vazhdimisht me kolegen ton Klodiana Lala, e cila nuk dëshironte të shprehej përpara se të shpreheshin për ngjarjen institucionet përkatëse, por ajo ka bërë, le të themi, një reagim të shkurtër sa për të qetësuar të gjithë ata njerëz që janë shqetësuar për të dhe për shëndetin e të dashurve të saj. Të dashur miq, thot kolegja Lala, po ju flas në emrin tim dhe familjarëve të mi, jemi mirë, asnjëri prej nesh nuk është lënduar, megjithatë jemi të tronditur nga ngjarja. Duke i lënë institucionet të bëjnë punën e tyre, ju siguroj se unë dhe familjarët e mi nuk kemi asnjë konflikt personal. Dyshoj se sulmi vjen si rezultati i punës time si gazetare. Këtë profesion e kam ushtruar me ndershmëri dhe profesionalizëm ndër vite e do të vazhdoj këtë detyrë me të njëjtin përkushtim pavarësisht gjithçkaje. Falenderim Ministrit të Brendshëm dhe Policisë së Shtetit që u angazhuan maksimalisht për zbardhjen e ngjarjes. Ju jam mirënjohës secilit prej jush që po më gjendet pranë në këto momente, thot kolegja Klodiana Lala. Ndërkohë që siç e ndiqni edhe përmes fleshit informativ, reagim ka ardhur edhe nga kryeministri i vendit zoti Rama, i cili thot: "E patolerueshme barbaria mbi shtëpinë e gazetares Klodiana Lala. Ngjarja duhet zbardhur sa më parë dhe strukturat e shtetit janë të angazhuara maksimalisht." Mbështes dhe inkurajoj Klodianën në këtë moment kritik dhe pres me padurim dëshkimin e keqbërësve, ka pohuar kryeministri i vendit në reagimin e tij në lidhje me ngjarjen në rrjetet sociale. Sigurisht edhe ne kolegët tu në News24 jemi shqetësuar për gjithçka ka ndodhur dhe i jemi pranë koleges tonë Klodiana Lala, e cila po kalon bashkë me familjarët e saj një moment vështirë dhe delikat. Për fat mirë, nga kjo ngjarje nuk ka patur të lënduar në njerëz. Pra të gjithë janë shëndoshë mirë, ndonse siç e shihni edhe përmes këtyre pamjeve, rreth 10 plumba janë derdhur mbi shtëpinë e koleges Klodiana Lala, duke thyer edhe xhamat e shtëpisë. Presim tashmë informacionet zyrtare që do të mbërrin për ngjarjen nga ana e policisë së shtetit.
Thuhet se shqiptarët kanë dhunti për t'i kapur shpejt e pa vështirësi gjuhët e huaja, por shifrat më të fundit e Institutit të Statistikave vënë në dyshim këtë thënie. Afro 900.000 shqiptar nuk din asnjë gjuhë të huaj. Shifra është publikuar nga Instat në kuadër të anketës mbi njohuritë për gjuhët e huaja në moshat mbi 25 vjeç për vitin 2017. Është një tur për Shqipërinë që të ketë kaq shumë njerëz që nuk din të flasin gjuhën të huaja, sepse ne kërkojmë të hyjmë dhe në Europë në këtë kohë. Po edhe mund të jetë, përderisa ka njerëz që nuk din të lexojnë as shkruajnë akoma. S'është një çudi. Po përpara kishin vullnet, tani kurse tani se kanë domethënë telefon. Janë mbrapa mendoj. Nuk e di unë, rrinë për kafe dhe nuk mësoj. Sa keq. Shumë keq. Mbase sistemi arsimor duhet jetë pak më i zhvilluar, duhet ketë më shumë kurse. 900.000 shqiptar thotë. Shkojmë live, ndërpresim kronikën pasi do të shkojmë live në Partinë Demokratike, është zoti Lulzim Basha. Dashur bashkëqytetar, dashur të nderuar gazetar, operatorë dhe punonjës të medias, në vendin tonë të vogël e stërmunduar nga varfëria, nga krimi dhe nga korrupsioni, sot u realizua edhe ajo pjesë e skenarit që u takon vendeve që sundohen nga krimi. Një gazetar që zbulon lidhjet e mafjas me pushtetin është sulmuar me armë. Familja gazetares Klodiana Lala është sulmuar sot herët në mëngjes me breshëri automatiku dhe plumbët kanë goditur dhomën ku flen vajzat e saj në shtëpinë e gjyshes tyre. Mesazhi mafioz për gazetaren është i qartë, se kush del nga rreshti, kush nuk i bindet urdhrave, kush shqetëson qeverinë, kush nuk i bindet sundimit krimit, e ka fundin e shpejtë. Dua të shpreh vendosmërisht mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike për Klodiana Lalën, familjarët e saj, për çdo gazetar të papërkulur nga krimi, të pabler nga kjo qeveri, që prej 5 vitesh nuk qeveris, por bashkë qeveris me krimin. Do t'ju them atyre, familjeve të tyre dhe çdo shqiptari që refuzon të qeveriset nga krimi, se kemi vetëm një rrugë për të fituar betejën. Duhet të qëndrojmë, duhet të luftojmë, duhet të përballemi. Sa herë media hesht, krimi triumfon. Sa herë shoqëria hesht, krimi nga qeveris. Ne ja kemi dalë të largojmë nga parlamenti dhe nga disa bashkit vendit disa 10 kriminal me cilët Edi Rama erdhi në pushtet, por fitoria nuk është akoma në anën e shoqërisë. Edi Rama e ka zëvendësuar kriminalët që dekriminalizimi i nxori jashtë parlamentit me të emëruarit e kriminalëve. Sulmi me armë ndaj gazetares Klodiana Lala, e cila së fundmi denoncoi dhe nxori në dritë lidhjet e ngushta të deputetit Edi Ramës Jurgis Çyrbja me bandën e Emiliano Shullazit, janë tregues se me Edi Ramën krimi ndjehet i paprekshëm. Dhe kjo është e vërteta e hidhur. Prej 5 vitesh krimi triumfon, sepse krimi bashkëqeveris me Edi Ramën. Fal bashkëqeverisjes me Edi Ramën, krimi kontrollon kuporin e policisë dhe Ministrinë e Brendshme. Prej bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin, sot Shqipëria nuk ka polici, nuk ka prokurori, nuk ka gjykata. Prandaj shantazhohen gjyqtar, qellohen me armë gazetar, qellohen me armë biznesmen, dhunohen, por dhunohen, e grabiten nga shtëpitë e tyre qytetar. Edi Rama të lërë lot të krokodilit dhe të gjej autorët e sulmit mafios me armë kundër gazetares Klodiana Lala. E ka fare thjesht. Le të thras banditët e vetë brenda dhe jashtë burgut.
Le të flas me horrat e vet, brenda dhe jashtë parlamentit, dhe gjej mafiozët që në mbrojtjen e qeverisë ti guxojnë të përdorin armë kundër gazetarëve që zbulojnë lidhjet e krimit me Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Sot kam edhe një mesazh për Edi Ramën. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk hap bukën tënde, apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua. Mesazhi im për çdo qytetar është i thjeshtë dhe i kuptueshëm për ata që duan ta kuptojnë. Sa kohë kryeministri i vendit është i lidhur me krimin, Shqipëria do të jetë në mëshirën e bandave. Me të mirat dhe me të këqijat tona duhet të qëndrojmë bashkuar, të qëndrojmë dhe të çlirohemi nga krimi që po qeveris vendin. Faleminderit. Ishte zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike, në reagimin e tij ndaj ngjarjes së rëndë që është regjistruar sot në 3 të mëngjesit, sulmi ndaj gazetares Klodiana Lala, shtëpisë së prindërve të saj. 10 plumba janë derdhur mbi banesën e prindërve të koleges Klodiana Lala. Zoti Basha e etiketon të gjithë ngjarjen si një mesazh të qartë mafioz. Ndërkohë, le të ndjekim në këto momente kronikën që ndërprem pak më parë. Thuhet pra se shqiptarët kanë dhunti për t'i kapur shpejt e pa vështirësi gjuhët e huaja, por shifra më të fundit e Institutit të Statistikave vën në dyshim këtë thënie. Afro 900.000 shqiptar nuk din asnjë gjuhë të huaj. Shifra është publikuar nga Instat në kuadër të anketës mbi njohuritë për gjuhët e huaja në moshat mbi 25 vjeç për vitin 2017. Është një turp për Shqipërinë që të ketë kaq shumë njerëz që nuk din të flasin gjuhaj të huaja. Sepse ne kërkojmë të hyjmë në Europë në këtë kohë. Po edhe mund të jetë, përderisa ka njerëz që nuk din të lexojnë as shkruajnë akoma. S'është një çudi. Po përpara kishin vullnet, tani kurse tani se kanë domethënë vetë telefon. Janë brapa mendoj. Nuk e di unë, rrinë për kafe dhe nuk e mësoj. Sa keq. Shumë keq. Mbase sistemi arsimor duhet jetë pak më i zhvilluar, duhet ketë më shumë kurse. 900.000 shqiptarë sot Instati mbi 25 vjeç nuk din asnjë gjuhë të huaj. Po zinë se i ka ngel, i ka lënë qeveria, ignorantë. Po ikën jashtë gjë, merrve çfarë bot. Është faj qeverisë? Po kujto që jemi. Anketa mbi njohuritë për gjuhët e huaja tregon se vetëm 388.000 shqiptarë zotrojnë vetëm një gjuhë të huaj. Nëse njeh një gjuhë, jeton një jetë të vetme, nëse njeh shumë gjuhë, jeton shumë jetë. Kjo thënie vlen për 163.000 persona në vend, të cilët zotrojnë 2 gjuhë të huaja, ndërsa 47.000 shqiptar njohin më shumë se 3 gjuhë të huaja. Tabela tregon se meshkujt kanë më tepër prirje rreth 47%, ndërsa femrat 47%. Të pyetur rastësisht, qytetarët në emigrim tregojnë se kanë përvetësuar shpejt gjuhën e huaj. Zonjat e kuptojnë nga telenovelat, ndërsa më të jetur për gjuhën e huaj janë nxënësit. Unë për vetë 2, jo shumë mirë, po mirë, italisht, anglisht. Ku e keni mësuar? Në për shkollë, në për kursa, ndër vite. Italishtin e ditë. Ku e keni mësuar? Unë jam itali. Nëpërmjet televizionit. Dini ndonjë gjuhë të huaj? Unë kuptoj pak vetëm nga filmat, italisht edhe spanjisht. Nga telenovelat? Nga telenovelat. Turqisht, greqisht. Keni mësuar? Në vende që kam vajtur. Që në vështirë? Po tani në krahasim me gjuhën tonë shumë e vështirë, po të banale. Unë asnjë s'di, deri tani. Nuk e preferoj. Ka një arsye? Nuk më pëlqen. Dy. Italisht, anglisht. Ku i ke mësuar? Shkollë vet. Flas pak kryesisht, se usisht e kemi pas në shkollë. Po, tjetër gjuhë jo. Tani studioj anglisht, gjermanisht dhe spanjisht. Besoj se shqiptarët janë ato që e kanë më të thjeshtë, domethënë për të studiuar gjuhët e huaja. Jetoj në Itali. E kam mësuar këtu. Kam pas 4 vjet rresht 10. Po jam çka kineze kompozita që e kam harruar kinezën. No. Shifra e publikuar nga Instituti Statistikave se 900.000 shqiptar nuk din një gjuhë të huaj është në nivele alarmante.
Pasi alfabeti gjuhës shqipe, siç thonë specialistët, të ndihmon në përvetësimin sa më mirë dhe pa shumë vështirësi të një gjuhë tjetër. Nuk janë të paktë as gjuhëtarët të cilët thonë se shqiptarët kanë një dhunti të veçantë për të mësuar gjuhë të huaja. Dhe presidenti i Republikës zoti Ilir Meta ka reaguar në lidhje me ngjarjen e rëndë ku u godit shtëpia e prindërve të koleges Klodiana Lala, pra 10 plumba u derdhën në shtëpinë e prindërve të saj në orën 3 të mëngjesit, teksa të gjithë flinin, përfshirë edhe 2 vajzat e koleges Lala. Presidenti i Republikës dënon me ashpërsi sulmin me armë të kryer ndaj banesës së prindërve të gazetares të mirënjohur investigative Klodiana Lala. Edhe përmes një bisede telefonike ku shprehu solidaritet të plot me gazetaren Lala, 2 vajzat e saj të mitura dhe prindrit e saj, presidenti Meta e inkurajoi të vijojë misionin e saj pa u trembur dhe pa shantazhuar nga askush, po kështu inkurajoi organet e sundimit të ligjit të hetojnë në mënyrë të plot dhe shtëruese këtë ngjarje të rëndë e të vënë përpara ligjit çdo që qëndron pas kësaj. Liria e medias është kushti pazëvendësueshëm për garantimin e të drejtave të njeriut në një shoqëri demokratike, nënvizoi presidenti i Republikës Ilir Meta. Më herët reagoi edhe zoti Basha përmes një komunikimi me gazetarët. Ai dënoi ngjarjen e rëndë duke pohuar se sot u sulmua banesa e prindërve të gazetares dhe ky është një mesazh mafioz ndaj gazetares Lala. Mbështes Klodianën dhe familjarët e saj, tha zoti Basha, sa herë që media hesht, krimi triumfon, deklaroi ndër të tjera zoti Basha. Më herët ka reaguar edhe zoti Rama, kryeministri i vendit, i cili e vlerësoi të patolerueshme barbarinë mbi shtëpinë e gazetares Klodiana Lala. Ngjarja duhet zbardhur sa më parë dhe strukturat e shtetit janë të angazhuara maksimalisht. Mbështes dhe inkurajoi Klodianën në këtë moment kritik dhe pres me padurim ndëshkimin e keqbërësve, deklaroi zoti Rama në reagimin e tij. Ndërkohë që edhe kolegja Klodiana Lala ka reaguar duke pohuar: të dashur miq, po ju flas në emrin tim dhe të familjarëve të mi. Jemi mirë, asnjëri prej nesh nuk është lënduar, megjithatë jemi të tronditur nga ngjarja. Duke i lënë institucionet të bëjnë punën e tyre, ju siguroj se unë dhe familjarët e mi nuk kemi asnjë konflikt personal. Dyshoj se sulmi vjen si rezultati i punës time si gazetare. Këtë profesion e kam ushtruar me ndershmëri dhe profesionalizëm ndër vite e do të vazhdoj në këtë detyrë me të njëjtin përkushtim, pavarësisht gjithçkaje. Falenderim ministrit të Brendshëm dhe Policisë së Shtetit që u angazhuan maksimalisht për zbardhjen e ngjarjes. Ju jam mirënjohës se i cilit prej jush që po më gjendet pranë në këtë momente, përfundon në reagimin e saj kolegja Klodiana Lala. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, duke ju falenderuar për vëmendjen, ju ftoj të klikoni në balkanweb.com. Aty njeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton, mjafton një klik në live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ne u takofshim në edicionin e orës 16:30 minuta, ku do të jem me kolegun Edvin Paruca. Ju shikim të këndshëm të programacionit tonë në vijim.